shtetori ka shënuar rritje të sëmundshmërisë virale tek të veshlit. Mjekët pediatër referojnë se në ditë të caktuara, një mjek tej kalon 50 vizita gjatë tetorëve të punës. Luhatja e temperaturave dhe rikthimi i fëmijëve në kopshtë dhe shkolla duket se janë arsyet e këtij fluksi të shtuar pacientësh. Po përballemi me një fluks në fakt goxha të rritur këto ditë, bëjmë mesatarisht 40-50, ndonjëherë në ditë caktuar mund të shkojmë dhe mbi 50 vizita në ditë. Grup mosha kryesore janë çerdhet, ato që kanë shkuar për herë të parë, ata që e kanë rinisur çerdhen ose kopshtin pas një periudhe kohe. Po edhe fëmijët e shkollave, frym moshat mbi 7 apo 8 vjeç, edhe pak më të rritur që dritohen tek ne. Problematikat shëndetësore tek të veshlit janë të ndryshme. Temperatura goxhat lartë tek fëmijët 39-40, ndonjëherë rezistente, rikthime të virozave 2 apo 3 herë na kanë ndodhur tek fëmijët, infeksionet e rrugëve të sipërme respiratore janë ato që mendoj unë që po predominojnë në këto ditë, kryesisht tonsilitet purulente. Kemi raste edhe të infeksioneve të rrugëve poshtme respiratore, që bronshite apo bronkopneumoni, laringitë, gjithashtu janë goxhat të shtuar edhe gastroenteritet. Evitimi i grumbullimeve në çerdhe, kopshte dhe shkolla është i pamundur, por mjekja jep disa këshilla për prindërit kur fëmijët janë të sëmurë. Të mbajnë në shtëpi kur i kanë të sëmurë, që të mos të transmetojnë virusin, të shmangin ambientet me shumë njerëz, që në fakt e kemi thënë sa herë higjiena është një pjesë shumë e rëndësishme. Ardhje tek mjeku kur fillojnë të shohin që apo konstatojnë që fëmia ka diçka që nuk shkon, nuk duhet fillojnë vetë mjekimet, nuk duhet fillojnë vetë antibiotikët. Fluksi shtuar i pacientëve të prekur nga virozat e sinës dhe infeksionet e rrugëve të sipërme dhe të poshtme të frymëmarrjes është vërejtur edhe tek të rriturit. Instituti i Shëndetit Publik referon se përgjatë një jave numri i pacientëve që drejtohen tek mjeku i familjes i tejkalon 10.000 persona.